Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ. Do t'jeni shoqërinë time të kolegu dhe Edvin Parruca. Jemi me Senada Jau në këtë edicion, ku ndër të tjera do të ndjekim. News24 siguron përfundimet e ekspertizës mjekoligjore, e cila mbështet pretendimet e para të 25 vjeçares Gjisila Maloku se është dënuar nga djali i deputetit Rahman Raja. Sipas ekspertizës, vajza kishte në kofsh shenja të djegjes me cigare dhe në shpatull shenja plagësh të shkaktuara me mjete të forta. Raporti u bashkangjit dosjes së hetimit për Recep Raja. 81 vjeçarja Floresha Shkurti u vra nga nipi i saj 21 vjeçar. Policia prangosi autorin Redmond Grudën, i cili pas përpjekjeve për të fshehur provat e pranoi krimin. Djali rrëfeu në polici sipas një konflikti me gjyshen e goditi disa herë me thik në kokë. Një 41 vjeçar shqiptar u arrestua në Greqi sepse pas përdhunimeve të vazhdueshme kishte lënë shtatzën vajzën e tij 16 vjeçare, invalide dhe me probleme mendore. Nëna e vajzës punonte gjatë natës dhe për të duhet kujdese i jati. Ministria e Mbrojtjes jep alarmin se vetëm në 17 ditë gjatë muajit shtator u shënuan plot 91 vatra zjarri. Olta Xhaçka tha se bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme dhe e paralajmëroi autorët se do të përballen me ligjet. 20 minatorë kërkuan sot komunikim me kryeministrin për çështjen e statusit të tyre, por u takuan me njerëz të stafit të tij. Nga zyra e kryeministrit deklaruan se qeveria mbetet e angazhuar për këtë çështje. Ambasadorja gjermane në Tiranë, Susan Schütz, është shprehur se debati për vettingun e politikanëve është konsumim kohe dhe largon vëmendjen nga vettingu i gjyqësorit. Gjatë një interviste, Schütz thotë se vetëm një drejtësi e reformuar mund të hetojë politikanët. Pas ksenofonit, cikloni Zorba skërcënon Greqinë dhe simas autoritetet kanë urdhëruar mbylljen e shkollave, porteve dhe aeroportit po ashtu. Por sinoptikanët thonë se Shqipëria nuk preket nga stuhia që ka përfshirë mes dheun lindor. Këto ishin disa për zhvillimeve kryesore, flasim tani më gjerësisht. News24 siguron përfundimet e ekspertizës mjekoligjore, e cila mbështet pretendimet e para të 25 vjeçares Gjisila Maloku se është dënuar nga djali i deputetit Rahman Raja. Sipas ekspertizës, vajza kishte në kofsh shenja të djegjes me cigare dhe në shpatull shenja plagësh të shkaktuara me mjete të forta. Raporti u bashkangjit dosjes së hetimit për Recep Rajan. Gjisila Maloku rezulton të jetë dhunuar me mjete të forta dhe në trup ka shenja të djegjes me cigare. Raporti i ekspertëve të mjekësisë ligjore që disponon News24 mbështet pretendimet e 25 vjeçares, e cila me 21 korrik të këtij viti denoncoi përdhunisht të dashurin e saj Recep Raja, djali i deputetit të Partisë Socialiste Rahman Raja. Vajza e tërhoqi denoncimin dhe sipas ish nën komisarit Emiliano Nuhu e bëri për shkak të presioneve. Megjithatë, 2 muaj pas skandalit, ekspertët konfirmojnë faktin se Gjisjela ka qenë objekt dhune. Në dokument thuhet se vajza ka shenja dhune në shpatull, ndërsa djegje me cigare në kofsh. Dërmishtja në shpatullën e djathtë dhe ekimozat e vërejtura në pulpën dhe kërcirën e majt janë shkaktuar me mjet mbretës. 2 dërmishjet e vërejtura në kofshën e djathtë janë shkaktuar nga veprimi i faktorëve termik, siç mund të jetë edhe cigaria. Ekspertiza mjekoligjore është vënë në dispozicion prokurorisë së Krujës pas ditën e 27 shtatorit 2018 dhe është administruar në dosjen hetimore në ngarkrim të Recep Rajas, i cili ishte nën hetim për përndjekje, ndonse kallëzuesja ishte tërhequr nga denoncimi. Pas njohjes me aktin, prokuroria ka ftuar në pyetje nënën dhe motrën e 25 vjeçares, si dhe një mikesh të saj. Burimet të besuara pohojnë për News24 se nëna e Gjisjelës mohon të ketë patur dijeni për problemet e së bijës. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur edhe shoqja e saj. Ndërsa e motra ka pohuar për oficerët e policisë gjyqësore se ishte në dijeni që Gjisjela kishte debate me të dashurin, por vetëm në një rast ka patur zënk mes tyre. Dëshmia e familjarëve vjen menjëherë pas akuzave të forta që ish nën komisari Emiliano Nuhu bëri përmes një interviste me gazetarin Basir Çollaku, ku pretendon se është kërcënuar me armë në stacionin e policisë nga njerëzit e Recep Rajës, me qëllim që të mos firmoste arrestimin e këtij të fundit. Sipas tij, kërcënimi ka ndodhur në praninë e kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, deputetit Rahman Raja si dhe kryebashkiakut të Krujës Artur Bushi.
81 vjeçarja Floresha Shkurti u vra nga nipi i saj 21 vjeçar. Në këtë përfundim është arritur pas hetimeve për vdekjen e të moshuarës dje në Durrës. Policia prangosi autorin Edicioni Grudën, i cili pas përpjekjeve për të fshehur provat e pranoi krimin. Ai rrëfeu në polici se pas një konflikti me gjyshen e goditi disa herë me thik në kokë. 81 vjeçarja Floresha Shkurti, e cila u gjet e pajet mesditën e së enjtes në banesën e saj në Durrës, është vrarë nga nipi i saj 21 vjeçar. Policia e Durrësit përmes specialistëve të saj ka detajuar plotësisht ngjarjen dhe arrestoi të akuzuar për vrasjen nipin e së moshuarës Edicioni Gruda, 21 vjeç, i cili banonte me gjyshen e tij dhe që njihej në qytet si konsumues të lëndëve narkotike. Dyshohet se 21 vjeçari mesditën e së enjtes pasi konflikti me gjyshen e ka goditur atë disa herë me thik në kokë. E moshuara nuk mundi të mbijetojë dhe gjeti vdekjen e menjëhershme. Ngjarja u regjistrua në katin e 4 të një pallati në lagjen 16 në Durrës, ku e moshuara jetonte me nusen e djalit dhe nipin e tij, pasi djali i saj kishte vdekur disa vite më parë. Pas disa orësh në komisariat, 21 vjeçari ka pranuar autorsinë e krimit duke dhënë edhe dëshminë e tij. Në shtëpi jetoni me mamin dhe gjyshen, por faktikisht ishin të ndarë dhe secili rinte për hesapin e tij, që prej vdekjes së babait, debatet me gjyshen ishin të vazhdueshme dhe shtoheshin. Atë ditë debatova shumë me gjyshen dhe në gjaknxetësi e sipër e godita me majën e thikës në kokë. Sipas burimeve të News24 në polici, 21 vjeçari ka tentuar që ta fshehë vrasjen. Pasi kreu krimin, pastroi dhe sistemoi banesën, bëri një dush dhe hoqi rrobat nga të cilat mund ta implikonin në ngjarje. Më pas Edicioni Gruda ka telefonuar urgjencën duke i thënë mjekëve se kishte gjyshen e sëmur, ndërsa pak minuta më vonë telefonoi nënën e tij, së cilës i tha se gjyshja kishte ndërruar jetë për shkaqe natyrore. 21 vjeçari nuk ka mundur ta mbajë gjatë në ndërgjegje krimin e tij dhe ka telefonuar një shok duke i thënë: "Jam në hall të madh", por nuk është larguar nga banesa. Efektivët e policisë pasi mbërritën në vend ngjarje shoqëruan djalin në komisariat, ku ngjarja u zbardh tërësisht. Të shokuar kanë mbetur të gjithë qytetarët durrësake, më së shumti ata të cilët e kanë njohur 81 vjeçaren e vrarë nga nipi i saj një ditë më parë, Floresha Shkurti. Në banesën e tyre në katin e 3, këtu në apartamentin ku ata jetojnë prej shumë vitesh, janë të shumtë njerëzit që i drejtohen banesës për ngushëllimin e të moshuarës. Me urgjencë kanë mbërritur nga Italia dy vajzat e 81 vjeçares, të cilat kanë hapur dyert e mortit e presin ngushëllimet për nënën e tyre. Të afërmit, por edhe komshinjtë, ata të cilët kanë jetuar e bashkëjetuar për vite të tëra me Floresha Shkurtin, shprehen se ngjarja është shumë e rëndë. E mirë ishte shkreta me të gjithë. Shumë grua mirë plak, nga po gradeci ishte. O regjina saj. Me të gjitha mirë shkonde në gjithë kush në shpinë e vetë. Grua e mirë, grua e vuajtur, shumë e mirë. Qatë tema të e prunë. Shumë e mirë, e qetë, ku do në shëta. Dhe s'kam të gjuhë se në i shera, në i gjohë nuk di që ka të them. Mua habitëm, ku morëm veç këta mua betë. Jemi habitur. Kjo ka dita Qametit, ja kjo është dita Qametit. Dita Qametit. Po që bëjt të vrasi një pi, ka më poshtërsi që bëjt? Qështë kjo? Ja i hëngë ato dhe ku e birë, po pastaj. Ku të shkosh? Po të rjetën që ke penjë, po të ka rritur e gjyqo nuk e të marrës. Ndërkohë, në Greqi ka ndodhur një tjetër ngjarje monstruoze me protagonist një shqiptar, një 41 vjeçar, kishte përdhunuar dhe lënë shtatzënë të bien 16 vjeçare, por ka përfunduar pas hekurave. Ngjarja ka ndodhur në zonën Fokida të Greqisë, ku e mitura me aftësi të kufizuara në muajt e fundit të shtatzënisë u transportuan në spitalin e Amfisas pas një hemorragjie. Siç shkruajnë mediat greke, pikërisht nga ky moment u zbulua dhe etër drama, të cilën vajza e përjetonte prej kohësh. Mjekët e spitalit i kanë kryer kontrollin e ADN-s, nga ku u vërtetua se fëmia ishte i babait të saj. Ngjarja ka shokuar komunitetin ku banonte familja shqiptare. Sipas mediave, ende nuk ka shumë detaje mbi arsyet se pse ka ndodhur kjo histori e tmerrshme, e cila pritet të dalë në pa pas dëshmisë që pritet të jap vajza 16 vjeçare invalide, e cila për shkaqe shëndetësore u detyrua të abortonte fëmijën dhe babai i saj, që aktualisht po mbahet në policinë e ITEA-s. 6 nga 9 personat e arrestuar si pjesë e grupit kriminal Bajeri janë shprehur kundër masës së sigurisë, ndërsa kanë kërkuar lirinë.
Ankimet e Safet Bajrit, Ilir Rustemit, Emrah Plakut, Ismeti Drizit, Denis Brajovic dhe Claudio Hoxhallit u depozitua në gjykat nga avokati Arber Hoxha, i cili më herët e ka konsideruar të palishëm vendimin e krimeve të rënda që nuk mori parasysh garancinë pasurore të ofruar nga pala mbrojtëse. Grupi Bajri akuzohet për trafik ndërkombëtar droge, armbajtje pa leje, vrasje të mbetura në tentativë dhe shumë veprimtari të tjera të palishme. Në kuadër të operacionit Oazi u arrestuan 9 persona, ndërkohë 2 janë shpallur në kërkim. Aksioni i përbashkët i policisë dhe prokurorisë së krimeve të rënda që u zhvillua pas muajsh të tërhetimesh, ushtri në Tiranë dhe Shkodër, por edhe jashtë kufive në Rotterdam dhe Oland. Pronari një bar lotoje në Lushnje ka rënë në prangat e policisë pasi në brendësi të tij u gjetën të fshehura në një vend të përshtatur. Në mur 12 doza lëndë narkotike të dyshuara si kokainë. Policia ka bërë arrestimin e 24 vjeçarit Redion Çaushi, ndërsa në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Lushnje po bëhet sekuestrimi i lokalit të përshtatur për shpërndarje të lëndëve narkotike. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua edhe një shkop gome ngjashëm me atë që përdornin punonjësit e policisë. Gjatë kontrolleve në lokalet e natës nga FNSH e Fierit dhe policia e Lushnjes u shoqëruan për verifikim 12 persona, ndërsa u vendos të ndiqet penalisht një i ri pasi gjatë kontrollit fizik u gjet një dozë me lëndë narkotike kanabis sativa. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka lënë në burg drejtorin e hipotekës Zamir Leka dhe ka lënë të lirë në arrest shtëpie juristen Frida Marashi dhe detyrim paraqitje Erion Cubajn, personi që përfitoi dokumentin e pronësisë. Drejtori Zamir Leka akuzohet për korrupsion, ku dyshohet se merrte deri në 5.000 euro për një dosje gjatë ushtrimit të detyrës. Mbrojtja ka kërkuar mas lehtësuese sepse për Zamir Lekën me arsyen se ka bashkëshorten shtatzan dhe nuk paraqet rrezikshmëri për t'u larguar gjatë procesit hetimor. Por nga ana tjetër vetë Zamir Leka ka mohuar akuzat e ngritura ndaj tij, ndërsa ka shpjeguar procedurën se si funksionon. Ai ka deklaruar se nuk ka patur dosje në zyrë, por janë marrë juristët sipas procedurave përkatëse. Startojmë mbrëm në News24 emisionit pa ekspozuarit, ku i ftuar kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte përballë gazetarit Ylli Rakipi dhe analistëve Fatos Lubonja dhe Andi Bushati. Basha shprehur se nuk do të ketë asnjë negociat me Ramën kryeministër, por Bushati i kujtoi marrëveshjen e 18 majit. Nuk ka për të pasur më asnjë negociat me Edi Ramën. Këtu s'jeni besues. Asnjë në këtë studio te kjo tavolina keni thënë nuk hyet në zgjedhje me Edi Ramën, shkove. E kam për betejën time. Këtu nuk derisa më lat vetëm gjithë ju. Po. Kështu ka startuar mbrëm në News24 emisioni të pa ekspozuarit nga gazetari Ylli Rakipi. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte i ftuar i mbrëmjes së parë në emisionin të pa ekspozuarit përballë analistëve Fatos Lubonja dhe Andi Bushati. Mbrëmja e dieshme është shoqëruar me debate të ashpra mes kreut të Partisë Demokratike dhe analistëve për strategjinë e opozitës për rrëzimin e kryeministrit Edi Rama. Ne kemi një sistem që ka kapur gjithçka. Ne kemi një kryeminist që ka gjithë pushtetin politik, që është lidhur me bandat, që bën pazaret me oligarkët, ka kapur median dhe shoqërinë civile. Këtë duhet të shkallëzojmë ne. Po si? Për këtë duhet ky bashkim. Dhe për këtë duhet ky bashkim. Ne do të jemi në detyrën tonë të përballjes. Ju ftoj të bëjmë një gjithë bashkë. Analisti Fatos Lubonja shprehur se opozita është bërë e pabesueshme për popullin, duke i kujtuar Bashës se oligarkët që sot i ka Rama, dje i kishte Partia Demokratike. Këto parti janë mbajtur nga këta oligarkë që në kohën kur ju ishin në pushtet dhe Edi Rama kryetar bashkie, ishin më shumë të ndarë dhe ju jepnin të dy palve diçka sponsorizohen dhe kishte më shumë balancë ndoshta midis jush. Por sistemi ishte ky. Tani ka ardhur një moment që këta i ka kapur gjithë qeveria kryesisht, juve jeni të braktisur. Dhe populli ka një problem në memorien e vet. Në momentin kur njerëzit mendojnë që unë do të dal në rrugë që të vinë këta, që siç na tha dhe Edi Rama përpara, që do t'ju jap zero ndërtime dhe pastaj do të vi dhe do bashkëpunoj me gjithë këta për të ngritur pallate, njerëzit janë të lodhur dhe thonë ikim më mirë se sa i ndjekim këta. Fjalisë përsëritur gjatë emisionit nga kreu i Partisë Demokratike Basha, më lat vetëm, Andi Bushati është përgjigjur mjaft ashpër, duke u shprehur se vetingu është flusk sapuni. Gjithë kjo e vetingut politikanëve është një flusk sapuni. Dhe unë kam dy opsionet mjat. Ose është një qasje tejet naive për të bërë politik, në rastin më të mirë, ose në rastin më të keq, sipas meje,
është një shtrirje dore për një 18 maj numër 2 për një marrëveshje 2 me Edi Rama. Ju më duket jeni akoma ke iluzioni që duhet të pastroni Edi Ramën. Ka marrë fund kjo histori, ju ka gënjyer 2 herë me këtë. Basha shprehur se Partia Demokratike nuk do të kthehet në parlament. Ne në një vend, në një parlament të mbushur me politikanë të lidhur me krimin, nuk kemi. Socialistët dhe demokratët vijuan përplasjen lidhur me listën e biznesmenëve që kreu Partisë Demokratike i cilësoi si oligark në shërbim të qeverisë, sipas socialistëve, të njëjtës sipërmarrës kanë paguar qindra milion lekë për kompaninë e Kunatit të Lulzim Bashës. Mazhorancat vijon sulmet në adresë të kryetarit demokrat Lulzim Basha. Në emër të socialistëve, deputeti Ervin Bushati tha se kryetardemokrati përpiqet të heqë vëmendjen nga skema e gjobvënies, duke sulmuar përditshëm çdo deputet të Partisë Socialiste që publikon prova kundër Kunatit të tij. Po bëhet gjithmonë më e qartë që Luli nuk e ka hallin, as tek njerëzit, as tek PD-ja, as tek opozita, por vetëm tek xhepi i Kunatit të tij. Përshkrimi më i saktë asaj që ndodh në Partinë Demokratike është biseda në përshkallë mes njërit prej atyre që Basha sot i quan oligark dhe Kunatit të Bashës. Kur sipërmarrësi e pyet dhe i thot: "Po pse po na sulmon me emër çdo ditë kur ne kemi qenë korrekt me ju?" Përgjigjja e Kunatit është: "Dakord, por si jeni kollitur akoma këto kohë të fundit." Në përgjigje të akuzave, eksperti ligjor i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se sulmi i Partisë Socialiste ka vetëm një qëllim: mbrojtjen e klientelës së kryeministrit Edi Rama. Edi Rama ka shpallur fushatën se e gjithë vëmendja është tek njerëzit, por në të vërtetë e gjithë vëmendja, për kujdesja dhe dashuria e tij është për klientët e oborrit. Për ditë nxjerr deputetët e krimbur me paratë e vjedhura të shqiptarëve për të mbrojtur oligarkët. Ervin Bushati, i cili u bë deputet, vetëm pasi i fali për 1 euro gruas së Edi Ramës, tokën ku Rama ka ngritur vilën miliona euro, doli prap sot për të shpifur kundër opozitës. Përplasjet mes palëve nisën me njëherë pasi kreu demokrat Lulzim Basha publikoi një listë biznesmenësh të konsideruar prej tij si oligark në shërbim të qeverisë, ndërkohë që socialistët vijojnë publikimin e të njëjtëve sipërmarrës, të cilët sipas tyre kanë paguar qindra milion lekë për kompaninë e Kunatit të drejtuesit të PD-s. E djathta shqiptare ka nevojë për një frym të re dhe organizim për të rikthyer në shinat e një të djathta të vërtetë. Është ky konkluzioni që vjen pas një diskutimi me temë e djathta dhe simbolet e saj. Besnik Mustafaj, Fatmir Mediu, Mark Marku dhe Fitim Zekthi shprehen se e djathta ka humbur tiparet e saj kryesore. U mblodhën në një takim të organizuar në formën e një debati për të analizuar të djathtën shqiptare dhe simbolet e saj. Pas një diskutimi disa orësh, pjesëmarrësi disa ende aktiv në politikë ishin të gjithë në një mendim. E djathta shqiptare ka disa probleme që për ta janë themelore. Besnik Mustafaj tha se lidershipi i Partisë Demokratike ka shpërfillur historinë e saj, duke sjellë largimin me elektoratin tradicional. Në qasje ndaj kësaj kujtese, unë sot shoh një farë shpërfillje nga ana udhëheqëse së Partisë Demokratike në të gjitha nivelet. Duke qenë se kujtesa politike e Partisë Demokratike fillon me programin e saj të parë sipas meje, fakt është se kolonat e ngulura që është në programin e parë të kësaj partie vazhdojnë të jenë të palëkundra. Partia Demokratike duket sikur është kthyer në një parti kancelarie. Po thuaj i gjithë ligjerimi i saj politik bëhet nga selia e saj. Ndërkohë që kujtesa e Partisë Demokratike na mëson të kundërtën. Në të njëjtën linjë me Mustafajin ishte edhe Fatmir Mediu. Ai tha se për të djathtën në këtë moment duhet një ideologji më e qartë, moral dhe burime njerëzore. Ajo që unë mendoj është që djathta, Besniku tha, i ka mbyllur për arkiva historinë e vet. Për fatin e keq, do të mendoj që nuk kemi as arkivat. Merremi më shumë me pasojën se sa merremi me shkakun. Dhe veprimi ynë politik është sa spontan, aq më tepër ndonjëherë shkon fushën e ideve të pa implementueshme. Pak më të drejtë për drejtë dhe më të ashpër ishin Mark Marku dhe Fitim Zekthi. Për Markun dhe Zekthin e djathta shqiptare ka humbur koherencën. Forcat e djathtës duhet i kërkojnë rënjët aty ku janë realisht. Nuk kemi pse ta kufizojmë të djathtën vetëm si një fenomen historik që të krijuar pas rënjes komunizmit, por do kur s'ka qenë djathtë. Fati paradoksi i PD-s është ky. Ka pas një program të djathtë, Partia Demokratike s'ka pas lidhje me djathtën fare.
Partia Demokratike Shqiptare dhe partia tjera shqiptare, po edhe shumë njerëz, kanë marrë copra, kanë marrë fletë, kanë marrë fragmente, kanë ndërtuar një set idesh apo një grupim pikpamjesh, e artikulojnë sikur kjo është e djathtë. Këtu ka padyshim elemente të djathtës, por ka mungesë koherence, ka inkoherenca, edhe thelbi është i gjithë tek inkoherenca, e cila është problemi themelor. Me gjithë kritikat, pjesëmarrësit pranuan se programi i Partisë Demokratike dhe të Djathtës nga viti 1990 deri më sot nuk ka pësuar ndryshime. Nëse jemi në stinën e vjeshtës dhe temperaturat kanë rënë ndjeshëm, në vetëm 17 ditë gjatë muajit shtator në vend u shënuan plot 91 vatra zjarri. Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka tha se bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme dhe paralajmëroi autorët se do të përballen me ligjin dhe do të mbajnë përgjegjësi. Kur dora e njeriut shkatron më shumë se kapriçot e motit. Kështu ndodhi këtë shtator me pyet kullotat e livadhet në vend, ku sipas autoriteteve për 17 ditë 91 vatra zjarri shkëmbuan një sipërfaqe të konsiderueshme kullot dhe pemtari. Vetëm në harkun kohor 10 deri 27 shtator janë verifikuar gjithsej 91 vatra zjarri, prej të cilave janë ndjegur një sipërfaqe prej 262 hektar kullot, shkure, livadh, pyje, pemtari, tokë bujqësore, bazë ushqimore për baktin e tjerë, dhe janë ndjegur edhe 1162 rrënj ulliri të vjetër dhe të rinj. Sigurisht, çdo mendje e shëndosh në këtë rast do të përjashtonte rënien e zjarreve për shkaqe natyrore. Ministra e Mbrojtjes apeloi fermerët të heqin dorë nga praktika e djegjes së tokës, duke e cilësuar bestytni derën e pjellorisë së saj përmes këtij procesi. Nga ana tjetër, Xhaçka deklaroi se në bashkëpunim me institucionet vendore dhe agjencitë ligjzbatuese po punohet për identifikimin e zjarrvënësve dhe vënien e tyre përpara ligjit. Informojmë gjithë qytetarët shqiptar se çdo rast zjarri i konstatuar do të hetohet thellësisht duke bërë përgjegjës të gjithë zjarrvënësit e qëllimshëm dhe pronarët e tokës ku do të evidentohen vatrat e zjarreve. Ciladdo do t'jenë arsyet e këtyre zjarrvënieve, kjo është një veprimtari kriminale dhe dënueshme ligjërisht. Sipas kodit penal në Shqipëri, shkatrimi apo dëmtimi me dashje i pronës me zjarr dënohet me gjop ose me burgim deri në 5 vjet. Zjarret e rëna në disa qarqe të vendit kanë detyruar policinë e shtetit që të marrë masat shtuara për të mbrojtur pyjet dhe kullotat. Krahas veprimit ligjor me procedime, ndalime dhe arrestime të autorëve të dyshuar, drejtuesit e policive vendore po zhvillojnë takime sensibilizuese me banorët. Kjo nismë synon të bëjë më të kujdesshëm banorët e zonave, saktësisht në qarqet ku ka pyje e kullotat të rrezikuara nga flakët. Gjithashtu janë angazhuar për parandalimin e zjarrvënies, si dhe për evidentimin e autorëve dhe agentët e policisë kriminale. Përmes një njoftimi të shpërndar për mediat, policia njofton se gjatë periudhës nga janari deri në 20 shtator janë proceduar në shkallë vendi 82 persona, prej të cilëve 11 autor janë arrestuar, 7 autor janë ndaluar, 25 autor në gjendje të lirë dhe 39 autor janë shpallur në kërkim. Cikloni Zorba skërcënon Greqinë dhe simas autoritetet kanë urdhëruar mbylljen e shkollave, porteve dhe aeroportit, por Shqipëria nuk preket nga stuhia që ka përfshirë mes dhe unë lindor. Në komunikim për News24, sinoptikania Tanja Porja tha se vendi ynë është ndikuar vetëm nga erat e forta, ndërsa nga e marta pritet të nisin rreshtet e shiut. Shqipëria mbetet krejt në periferi të kësaj stuhie tropikale shumë e ngjashme dhe i ka të gjatë i parë ngjashme me një uragan të mirësill, i cili është krijuar prej 3-4 ditësh, kufin për lindor, më falni, të ishullit të Maltës, dhe gjatë gjithë këtyre ditëve ka pasur një fuqizim të erave rreth kësaj vorbulle me vranësira, që ka qenë dhe arsyeja pse në 3-4 ditët më parë kemi pasur një erë shumë të fuqishme veri lindore, e cila ka shërbyer në fakt për të ushqyer të gjithë këtë stuhi, gradualisht po zhvendoset drejt brigjeve greke. Në fakt, gjatë gjithë këtyre ditëve brigjet greke kanë pasur mot kryesisht në vranësira dhe rrebeshe shiu. Aktualisht është duke u thuar drejt jugut të Greqisë edhe drejt ishullit të Kretës. Në fakt pritet që
maksimumi i aktivitetit të kësaj stuhie të jetë gjatë ditës së shtunë deri orët e para të së ditës, ku parashikoj që kjo stuhi të zhvendoset drejt lindjes në brigjet turke, duke përfshirë poshtë edhe ishullin e Qipros, dhe më pas i futet në territorin turk, ka një degradim të ndjeshëm të kësaj stuhie. Për territorin shqiptar në fakt, ne mbetim krejt në periferi të kësaj stuhie, vetëm dita e sotme do të sjellë sovranësirat në zonat jugore dhe qendrore dhe shumë më pak në veri, priten rreshje të pakta dhe në zonat izoluara të jugut dhe pjesërisht në qendër, ndërsa veriu nuk do ketë qenë të izoluar vetëm gjatë natës, sasitë janë të pak konsiderueshme në fakt. Pra mbetemi të paprekur nga kjo stuhie me dheu të lindor. Ajo çfarë ne kemi jemi ndikuar nga kjo stuhi janë vetëm erat e stota veriore dhe verilindore që kemi patur në ditët e mëparshme, ndërkohë që ne presim shira në fakt në territorin shqiptar, presim gjatë ditës së martë kryesisht në gjithë territorin shqiptar, por këto janë pasojë e një tjetër minicikloni që zhvillohet në gjirin e Gjenovas,